E dyta, sikur gjithë deklarata fokusohet në problemin e gjuhës. Ajtë bëjmë i rrallë, për 200 e sa mi shqiptarë nuk kanë hikë për shkak gjuhës, se kanë hikë prej Maqedonisë dhe shumë Maqedonës që ne kanë pas gjuhën, ma shumë se gjduhet. Pra, problemi esencial i shqiptarëve është problemi egzistencial, problemi ekonomik dhe social. Qëse unë do të isha, ose në të pjesë një subjekt, një strukture që të sharadhit prioritete, pik numër një nuk është gjua, segmenti ekonomik, social, investimet, fondet, aspekti dytë, funksionimi institucioneve, drejtësia, e treta mande i shkojmë gjua dhe shumë segmentet tjera.